Grupi francezi të rinjve, Identiteti Gjeneratës, është bërë i njohur vitet e fundit për fushatat e tij të zjarta. Mesazhi tyre është i qartë, imigrantët nuk janë të mirë pritur në Francë. Ne thjesht po mbrojmë popullin francez dhe evropian që po vojnë në valet e një pasnjëshme të imigracionit masiv, thot Jeremy Piano, zëdhënës i grupit. Piano thot se grupi përdor mjete paqësore për të shprehur mendimin e tij. Qeveria franceze e qendrës nuk pajtohet. Këtë javë ajo e shpërndau identitetin e gjeneratës duke e akuzuar për gjuhën e urrejtjes, për faktin që sillet si një milici private dhe se mban lidhje me grupe ultra të djatha me programe raciste dhe supremaciste të bardha. Ekspertët thonë se Identiteti Gjeneratës nuk është një grup terrorist apo milici armatosur, por aktivistët besojnë se ai është gjithsesi një kërcënim. Ajo që na shqetëson më shumë është puna e tyre ideologjike që nxit sjellje raciste dhe ksenofobe mes popullatës, thot Augustin Grostoy i grupit antidiskriminim MRAP. Edhe në Gjermani, partia ekstremit djath AFD, Alternativa për Gjermaninë, po e ndjen presionin. Agjencia e zbulimit të brendshëm e ka vënë atë në vëzhgim pas njoftimeve për lidhjet me ekstremistët e djath dhe si organizatë që paraqet kërcënim për demokracinë. E djatha ekstreme e Evropës ka pasur deri diku edhe suksese muajt e fundit. Ajo ka marrë municion të ri, siç është reagimi i ashpër i publikut ndaj masave për koronavirusin, që shqetëson qeveritë ndryshme. Ata mendojnë se djatha ekstreme mund të përfitojë nga kjo pandemi e madhe, jo vetëm për shkak të menaxhimit të keq të çështjes, por sepse pandemia ngjall frikë tek njerëzit, frikën se ky virus u sol në brigjet tona përmes globalizimit, thot Jean-Yves Camus i fondacionit Jean Jaurès. Ish presidenti Trump dhe ngjarja e 6 janarit në Kapitol gjithashtu kanë patur mbështetjen e krahut të djathtë në Evropë. Ne pëlqejmë Trumpin, ne përkrahim për shembull luftën e tij kundër imigracionit të paligjshëm, por ne nuk jemi pro Trump apo pro Putin, ne jemi thjesht pro evropian, thot Jeremy Piano. Shumë njerëz në të djathën ekstreme franceze, brenda lëvizjeve më ekstreme, veçanërisht neonazistët, e shikojnë, do të thoja, me zili atë që ndodhi në Kapitol më 6 janar. Ata thonë, ja, këta njerëz po përpiqen të përmbysin qeverinë dhe patën një farë suksesi. Sigurisht ata do të dëshironin të bënin të njëjtën gjë, por nuk kanë forcë, thot Jean-Yves Camus. Ndryshe nga Shtetet e Bashkuara, të mbash armë zjarri në Francë është jashtë çdo diskutimi. Gjithashtu Camus thotë se grupet më ekstreme të Evropës kanë mbështetje fare të pakët në publik. Një shenjë e kësaj është se partia kryesore opozitare e Francës, Rassemblement National, e së djathës ekstreme, është distancuar tashmë nga lëvizje si Identiteti i Gjeneratës, edhe pse kritikoi shpërbërjen e saj. Udhëheqësja e kësaj partie, Marine Le Pen, i ka hedhur syt nga zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Ekspertët besojnë se për të fituar, asaj do t'i duhet ta paraqesë partinë e saj si një parti më afër rrjedhave të qendrës.